marrja për drejtësi shpallet e pafajshme. Ky ishte vendimi një ditë më parë i gjykatës së lartë për historikun e akuzave të organizatës kriminale. Një vendim në dhomën e këshillimit në gjykatën e lartë ka vendosur mos pranimin e rekursit të prokurorisë për të pandehur të akuzuar si pjesë e organizatës duke lënë në fuqi vendimin e gjykatës së apelit për krime të rënda që i shpalli të pafajshëm. Vendimi i apelit u shpall në 13 shkurt të vitit 2017, kur të pandehurit u liruan nga akuzat për të gjithë anëtarët e kësaj bande të dënuar nga të gjitha shkallët e tjera të gjykimit. Gjykata dha pavajësi për Orik Shytin, Lar Shytin, Altin Arapin, Drita Natën, Gent Sakën, Nikoline Pashën Ovruzajn, Gëzim Gjonin, Roland Shytin dhe Kreshnik Spajun. Proces ndaj bandës akmarja për drejtësi ka zgjatur afro 3 dekada dhe për shkak të kërkesave të shumta për gjykim e rigjykime, një numër i madh gjykatësish janë përfshirë në proces. Organizata akmarje për drejtësi u shpall publikisht më 13 tetor 1996, por prokuroria aso kohë pretendoi se ishte krijuar në 1992-shin në qytetin e Durrësit. Gjykimi ndaj organizatës filloi që në vitin 1998, por u rikthye për gjykim me kërkesë të akuzuarit kryesor Orik Shyti. Vëllezërit Shyti janë djemtë të Aredin Shytit, një prej figurave të rëndësishme të ministrisë së brendshme në diktaturën komuniste dhe në qeverisjen e ish-kryeministrit Fatosnanën në 91-shin. Të dënuarit akmarrjes për drejtësi kanë hedhur poshtë pretendime dhe tërë akuzat për fshirë vrasje, vjedhje bankash, deri dhe rrëmbime. Krimet më të rënda për të cilat akuzohen pjesëtarët e kësaj bande janë vrasja e ish-drejtorit të Burgjeve Bujar Kaloshi, vrasja e katërt civilëve nga vendosja e bombës në ish-supermarketin e kompanisë Vefa, si dhe ekzekutimi në qendër të Tiranës të ish-shoferit të prokurorit përgjithshëm Theodori Sollak. Në shkurt të 2017-s, gjykata apelit për krime të rënda i rrëzoi të gjitha këto akuza duke dhënë me vendim të formës së prerë pafajësi dhe lirim nga çdo akuzë për të gjithë të pandehurit. Sipas gjykatës, provat kryesore të paraqitura në proces ose ishin absolutisht të papërdorshme, ose ishin marrë në formën e gabuar ligjore e procedurale, çka i bënte ato të pavlefshme. Prokuroria ishte kundër vendimarrjes në gjykatën e apelit dhe kërkoi në atë seancë që dosja të rikthehej në gjykatën e shkallës së parë për një rishqyrtim të plot gjyqësor. Kryetari i Partisë Lirisë Ilir Meta është pyetur për 3 orë në SPAK për çështjen e Çes dhe Dia. Meta u shpreh se nuk ka lidhje me çështjen, ndërsa akuzoi Partinë Socialiste se e përdor në favor sa herë gjendet në vështirësi dhe krizë. Kam dhënë sqarime shteruese që në vitin 2015, kur është rihapur kjo çështje në publik, mas një shkrimi të një kolege tuaj, e cila manipulonte të dhënat e procesit të arbitrazhit në Vjenë, për të cilat kompania që mbronte qeverinë shqiptare dhe shtetin shqiptar, apo palën shqiptare, Clifford Chance, në rast se nuk e mbani mend, bëri një deklaratë zyrtare publike, të cilën e publikoi edhe e ndrifuga në faqen e kryeministrit Edi Rama në atë kohë. Dhe Clifford Chance përgënjeshtronte të gjitha mediat, të cilat ishin përfshirë pa të drejtë emrin e kryetarit parlamentit në atë kohë, Ilir Meta, në procesin, sikur ishte përmendur në procesin e arbitrazhit, si një person që mund kishte përfituar nga Çezi apo nga Çes dhe Dia. Ndërkaq, Meta është shprehur se ka dhënë sqarime shteruese për çështjen Çes dhe Dia që në vitin 2015. Ashtu sikur se e dini që janë me 10 kallëzime të mia edhe si president i Republikës për çështje konkrete të veçanta, për ligje me porosi apo për denoncimin e kuvendit të Shqipërisë që falsifikoi firmën e ish-kryetarit të kuvendit në gjykatën kushtetuese në procesin për shkarkimin e presidentit të Republikës, e shumë çështje të tjera. Sot për t'i përgjigjur zonjës Lala edhe më konkretisht, më çka kuptova kishte të bënte me çështjet të Çezit. Në kuadër të 42 vjetorit të vendosjes zyrtare të marrëdhënieve diplomatike mes Shqipërisë dhe Japonisë, kryeministri Edi Rama zhvilloi dhe një takim me kryeministrin japonez Fumio Kishida. Pas takimit dypalësh, dy kryeministrat dhanë një deklaratë përbashkët për shtyp, ku Rama u shpreh mirënjohës për aspiratën e Japonisë për një ambasadë në Ballkan. E vizitoi Japonin pasi kanë fituar 3 zgjedhje dhe uroi shumë që ju kryeministër të vizitoni Shqipërinë dhe rajonin së shpejti. Është lajmi i shkëlqyer të dëgjosh se qeveria juaj angazhohet të emërojë një ambasador përgjegjës për Ballkanin Perëndimor,
Pasi si që përmenda gjatë bisedës sonë është një rëndësi e themelore që Japonia të jetë më e pranishme në rajonin tonë. Mëtej, kryeministri shqiptar theksoi dhe rëndësin kundër agresionit rus. Ne jemi së bashku në këshillin e sigurimi dhe si që ju that kemi bashkuar forcat për të mbështetur Ukrainën dhe bashkërisht dënojmë agresionin rus. Është një shkelje të rësisht e papranueshme së drejtës ndërkombëtare dhe krejtësisht një sulm i papranueshëm kundër një vendi tjetër e integritetit të tij territorial. Kështu që do të vazhdojmë të punojmë krah për krah me miqtan dhe aleatët tan japonez në këshillin e sigurimit dhe jemi shumë, shumë të nderuar që e bëjmë këtë. Edhe kryeministri japonez Kishida theksin e vuri kundër luftës në Ukrainë. Japonia dhe Shqipëria janë vende me mendime të ngjashme që bashkëndajnë vlera themelore. Të dyja vendet tona janë anëtare jo të përhershme të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara këtë vit. Unë pata një takim më herët me zotin Rama, ku shkëmbyem drejt për drejt në mënyrë të sinqertë pikpamje për marrëdhënie dypalëse, si dhe për çështje të ndryshme të bashkësisë ndërkombëtare. Gjatë takimit tonë, ne eram dakord të dënojmë forcë agresionin rus kundër Ukrainës, që është një shkelje e qartë e së drejtës ndërkombëtare, që dhunon dhe cënon suverenitetin dhe integritetin territorial të Ukrainës. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka reaguar sërish për çështjen Rama me Gonigal. Në një konferencë për mediat, kreu i demokratëve hodhi akuza mbi qeverin Rama, teksa tha se Duçka me pasaport diplomatik e ushtronte funksion si këshilltar personal i kryeministrit, si dhe transportonte nga Europa në SBA dëshmitar të rinj për të goditur opozitën. I paguar nga Edi Rama, nëpërmjet Dorian Duçkës, këshilltari të tij personal, i cili i dha 225.000 dollar në garazhët dhe në banesë në Agronezës, bëri gjithçka sipas një skenari super mafioz, duke tradhtuar vendin e tij. Berisha u shpreh se Rama ka vendosur ta kapërcej këtë skandal, duke paralizuar parlamentin dhe të drejtën e fjalës. Me këtë skandal janë dëmtuar interesat e mbarë shqiptarve, sepse afera Rama Gonigal ishte një levë Arkimedi për konsolidimin, për fitoren e paligjshme dhe konsolidimin e pushtetit të Edi Ramës të bazuar në krimin, drogën dhe vjedhjen. Kreu opozitës ka bërë thirrje të gjithë shqiptarve që të bëhen bashkë për të protestuar para parlamentit të krimit deri në përmbysjen e kësaj qeverie. Nesër në ora 10 duhet të jemi të gjithë para parlamentit për të bërë që zëri ynë të ndëgjohet. Ministria e Financave raportoi se raporti i borxhit publik me prodhimin e brendshëm bruto arriti në 68.8% në fund të vitit 2022, sipas produktit të kuadrit të makroekonomisë 2024-2026. Borxhi publik bruto gjithsej mbetet në nivelet më të larta se para pandemisë 2019, ku treguesi arriti në 65.8% të PBB-s. Pas zgjerimit me rreth 74.5% të PBB-s në 2020-ën, treguesi shënoi rënje për shkak të situatës së mirë fiskale që erdhi kryesisht nga rritja e çmimeve të lëndëve të para. Arkëtimet buxhetore posuan rritje me rreth 13% vitin e kaluar, ose rreth 588 milion euro, më shumë se në vitin 2021. Një pjesë e madhe e rritjes i dedikohet inflacionit të lartë. Gjatë vitit të kaluar importet në sasi posuan rënje me 6.5%, por në vlerë ato ishin gati 19% më të larta se në vitin 2021. Rritja e ardhurave më shumë se plani dhe mbajtja e shpenzimeve në kontroll ndihmuan në rënjen e borxhit në përqindje të PBB-s, dhe pse treguesi ishte parashikuar me rritje këtë vit. Qeveria synon një deficit fiskal të përgjithshëm prej 2.2% të PBB për 2024, nga 2.6% i programuar për vitin 2023, nivel prej 2.2% të PBB-s në vitin 2025 dhe 1.7% në 2026-ën. Ministria e Financave parashikon që duke filluar që nga viti 2024 në vijim, balanca primare faktike nuk mund të rezultojë negative, pra duhet të jetë së paku e balancuar ose pozitive. Balanca primare pritet të çojë në një reduktim të nivelit të borxhit publik bruto, rreth nivelit prej 64.2% të PBB-s deri në vitin 2026, nga rreth 68.8% që pritet të rezultojë në vitin 2022. Rritja e nivelit të borxhit gjatë dy viteve të fundit ka ardhur si rezultati i nevojave më të larta për financim në këto vite, si pasojë e situatës së krijuar pas tërmetit të vitit 2019, pandemisë COVID-19, si dhe nevojës për të stimuluar rimëkëmbjen e ekonomisë pas rënjes së madhe që pati në vitin 2020. Kur
kushti i kryeministrit të Kosovës Albin Kurti që asociacioni i komunave me shumicë serbe të mos jetë një etnik dhe ta ndryshojë emrin në mënyrë që të merret në konsiderat formimi eventualiti, paraqet ide për ndryshimin e marrëveshjes së Brukselit vlerësojnë njohës të proceseve politike. Me këto marrëveshje që Kosova dhe Serbia kanë arritur në vitin 2013 në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve, është paraparë dhe formimi i asociacionit, por nuk është zbatuar kurrë. Kosova ka refuzuar ta themelojë atë duke thënë se asociacioni një etnik është në kundërshtim me kushtetutën e saj dhe mund të çojë në ndarjen e vendit. Me insistimin e bashkësisë ndërkombëtare kushti në fillim të shkurtit ka dalë me 6 kushte për formimin e asociacionit, mes të tjerash të mos jetë një etnik, ta ndryshojë emrin dhe të mos ketë pushtet ekzekutiv. Analistët nuk e përjashtojnë mundësinë që kërkesa e Kurtit për ndryshimin e emrit të shtrohet në tavolinën e bisedimeve më 27 shkurt, kur edhe është planifikuar një takim i Kurtit me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Kryeministri i Kosovës megjithatë ka thënë se diskutimet atë ditë pritet të bëhen rreth propozimit të BE-s për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Të interesuar pranë zyrës së Kurtit për më shumë sqarime rreth kërkesës për ndryshimin e emrit të asociacionit, mediat në Prishtinë nuk kanë marrë kurrë përgjigje. Edhe përfaqësuesit e partive politike opozitare, Partisë Demokratike të Kosovës dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës, thonë se nuk kanë marrë asnjë sqarim nga Albin Kurti për këtë ide. Përfaqësuesit e partive opozitare në Kosovë thonë se nuk kanë marrë ndonjë sqarim lidhur me idenë e kryeministrit Kurti për ndryshimet e emrit të asociacionit. Nuk ka nevojë të bëhet lojë fjalësh, thot Vlora Citaku, nën kryetare e Partisë Demokratike të Kosovës. Asociacioni dhe kompetencat e asociacionit nuk definohen nga emri i shëmbart, po nga fushia që do të ketë. Në këtë pikë, PDK-ja është konsistente. Asociacioni duhet bërë vetëm mbi bazën e vendimit të gjykatës kushtetuese, tha Citaku. Në vitin 2015, gjykata kushtetuese e Kosovës ka konstatuar se marrveshja për parimet e asociacionit, e arritur po atë vit, nuk është në harmoni të plot me kushtetutën e Kosovës. Por ka shtuar se 23 pikat që janë në kundërshtim me frymën e kushtetutës mund të harmonizohen. Lutfia Ziri, një kryetar i Lidhjes Demokratike të Kosovës, thotë se Kurti nuk e ka sqaruar idenë e tij për ndërrimin e emrit të asociacionit, por shton se vetëm ideja nuk kupton rihapjen e negociatave për një marrëveshje tashmë të arritur e të ratifikuar në Kuvendin e Kosovës. Aziri thotë se ideja e Kurtit vjen pasi ai e ka pranuar propozimin e BE-s për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, dhe kjo sipas tij parashet ngatërim hapash, sepse kushtëzimi i negociatave është i papranueshëm për ndërmjetësimin ndërkombëtar. Njohësi i proceseve politike në Kosovë, Gorma Liqi thotë se partnerët ndërkombëtar në veçantë Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë ofruar Kosovës mundësi që t'i jap forma asociacionit ashtu siç ajo dëshiron në harmoni me kushtetutën dhe ligjet e Kosovës. Megjithatë, thotë ai, mbetet të shihet nëse kushtet e Kurti do të shndrohen në dokument konkret në bisedimet në Bruxelles. Kryeministri akoma është në nivelin e parimeve, ndërkohë që ndërmjetësuesit ndërkombëtar presin një dokument që të jetë në formën e statutit për asociacionin, ku gjithsesi mund të përfshihen edhe kushtet që i ka parashtruar Kurti, tha analisti. Nga ana tjetër, Përmiu Drag Miličević, drejtori ekzekutiv i organizatës joqeveritare Aktiv nga Mitrovica e Veriut, thos Albin Kurti po përpiqet që përmes idesë së tij të ndërrimit të emrit të bind opinionin se nuk do të lejojë një asociacion një etnik. Por në fakt diçka tillë në Kosovë nuk është e mundshme për shkak se pjesa më e madhe e komunave që do duhet të përbënë asociacionin në komunave me shumicë serbe në të ardhmen janë shumë etnike. Në këtë pikë, përveç çështjes së komunitetit serb, është hapur edhe çështja e funksionimit të komunitetit shqiptar përbrenda atyre komunave, gjejësisht e funksionimit të komuniteteve të tjera pakic apo jo shumicë në ato komuna, tha Miličević. Këshilltari i Departamentit Amerikan të Shtetit Derek Chollet dhe i dërguari posaçëm i SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar i kanë kërkuar disa herë Kosovës që të themeloj asociacionin e komunave me shumicë serbe. Në një shkrim të fund janarit të shpërndar nga disa media në Kosovë, ata kanë thënë se asociacioni nuk do të jetë një etnik. Me pak fjalë, amerikanët i kanë dhënë Albin Kurtit një hapësirë që çonte mundësia për të formuar asociacionin që do të ishte i pranueshëm për Kosovën. Kryeministri e ka kthyer më shumë këtë çështje në një debat semantik të emrit dhe përdorimit të fjalës serb aty. Nuk dihet se si do të zgjidhet kjo pjesë, por që është hapur një deriçk për Kurtin, kjo është shumë e vërtet dhe është bërë shumë e qartë nga letra e botuare Çollet dhe Escobar, ku faktikisht kërkohet nga Kosova që të krijojë diçka që është krejtësisht në përputhje me kushtetutën, thon analistët në Prishtinë. Ata gjithashtu shprehen se kushtet e Kurtit për asociacionin mund të jenë frymzuar nga letra e Çollet dhe Escobar, dhe tani ai po e shfrytëzon këtë si hapësirë manovruese për t'u arsyetuar para opinionit të brendshëm në Kosovë.
për mendimin analitik në Prishtinë, kurti në fakt po përpiqet që me fjalë të zgjedhura thjesht ja komunikoj opinionit Kosovës se principi i till është i pranueshëm dhe se ai do harmonizohet me ligjet në fuqi dhe me kushtetutën e Kosovës. Kryeministri Kroacis Andrej Plenković në një debat të organizuar nga Këshilli Atlantikut ka folur për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë dhe propozimin franco-gjerman. A ishtë shprehur se është duke u bërë një përpjekje jashtëzakonshme nga Franca dhe Gjermania, por dhe nga shtetet e tjera të Quintit që të zvoglohen tensionet dhe të shkohet drejt asaj që pothuajse do të jetë një njohje de facto e Kosovës nga Serbia. Plenković e theksoi se kjo është forma e duhur për të lëvizur përpara dhe për të hequr nga tavolina tema të cilat në vazhdimsi krijojnë tensione në verit Kosovës, por dhe për të patur të garantuar stabilitetin e Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian. Besoj që ne si Bashkim Evropian kemi nevojë për stabilitet në rajon. Kemi mjaftueshëm destabilitet nga agresioni rus në Ukrainë. Duhet jemi vigjilent dhe të kujdesshëm për stabilitetin në Ballkan, sepse është gjëja e fundit që Perëndimi do të donte një konflikt tjetër në rajon, ka shtuar kryeministri kroat. Ai po ashtu ka potencuar se nga kontaktet që ka pasur në Prishtinën dhe Beogradin, ka përshtypjen se tashmë ka një qasje më pozitive për propozimin franco-gjerman, se sa kur ishte prezantuar ai në fillim. Krye diplomati serb Ivica Dačić ka thonë se Kosova është çështja më pak e rëndësishme politike dhe sigurisë për Serbinë dhe se sipas tij nuk është e mundur të negociohet për propozime të reja deri në formimin e tij. Fal një politike të mençur ne kemi formuar një pozicion të qartë dhe të vendosur negocues, sipas të cilit nuk mund të ketë negociata për asnjë propozim të ri derisa të formohet asociacioni i komunave serbe, deklaroi Dačić. Këtë deklarat ministri jashtëm i Serbisë e bëri pak ditë para takimit në Bruxelles, në mes të kryeministit Albin Kurtit dhe presidentit serb Aleksandar Vučić, që do takohen më 27 shkurt në kryeqendrën europiane në kuadër të procesit të dialogut. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do të takohen më 27 shkurt në Bruxelles në kuadër të dialogut, ku do të diskutojnë për propozimin e Bashkimit Evropian për normalizimin e raporteve të njohura si Plani Evropian. Siç bëhet e ditur në faqen zyrtare të zyres për politikën e jashtme dhe siguri, Josep Borrell dhe Miroslav Lajçak fillimisht do të zhvillojnë takime të ndara me Kurtin e Vučić. Dhe do të nisen në orën 15 dhe vetëm pas kësaj do të ketë një takim të përbashkët. Në takim do të diskutohet për propozimin e BE-s për normalizim të raporteve në mes Kosovës dhe Serbisë, thuhet në një njoftim zyrtar të Brukselit. Gjithashtu bëhet e ditur se në fund të takimit do të ketë deklaratë për media nga përfaqësuesi i lartë i BE-s Josep Borrell. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për punë të jashtme dhe politikë të sigurisë deklaroi se shpreson që Kosova dhe Serbia të ndajnë propozimin evropian si rrugë për normalizim të marrëdhënieve. Viti 2021 ka shënuar rekord në shpenzimet e qytetarëve për shëndetin e tyre, indikuar në pjesën më të madhe nga efektet e pandemisë së COVID-19. Të dhënat e instat për treguesin e shëndetësia dhe aktivitetet e punës sociale bëjnë të ditur se të ardhurat e kësaj kategorie në vitin 2021 arritën në gati 41 miliard lek ose 350 milion euro, duke shënuar një rekord historik. Në krahasime me satarën e vitit 2018-2019, kur vendi ishte në një periudhë normale shëndetësore, të ardhurat pothuajse janë dyfishuar. Kjo rritje e ndjeshme të ardhurave ka ardhur pavarësisht se numri i punonjësve të punësuar në këtë sektor ka mbetur pothuajse i pandryshuar në rreth 12.000 persona dhe investime gjithsej janë zgjeruar lehtë me 6.7%. Numri i ndërmarrjeve ishte 3438, pothuajse i pandryshuar nga viti më parë. Edhe fitimet e bizneseve që veprojnë në aktivitetin e shëndetësisë janë zgjeruar ndjeshëm, duke arritur në 10 miliard lek ose 85 milion euro në vitin 2021 nga 31 milion euro në 2019. Norma e fitimit të këtij sektori kërceu gjithashtu në 24% nga 11% që ishte mesatarja 2018-2019, duke u renditur si aktiviteti i dytë në vend me kthimin më të lartë për pasuritë paluajtshme. Aktiviteti i shëndetit ka shënuar një rritje të fortë në dekadën e fundit, duke shfrytëzuar nivelin e ulët të shërbimeve të sektorit publik. Në krahasim me vitin 2011, kur ishin vetëm 31 milion euro, të ardhurat e këtij aktiviteti janë 11 fishuar. Sipas Instat, në shëndetësia dhe aktivitetet e punës sociale, përfshihen spitalet, klinikat, qendrat e kujdesit shëndetësor për të moshuarit, klinika dentare, kujdesi social e tjerë. Por përse lulëzoi biznesi i shëndetit? Ndryshe nga ekonomia që u rimëkon me shpejtësi në vitin 2021, situata shëndetësore vijoi të ishte rënduar,
sidomos në pjesën e parë të vitit, teksa qeveria u zhidur nga masa shtrënguese pas efekteve që ato vanë në rënën ekonomike. Në pjesën e parë të vitit 2021, vala e pandemisë arriti kulmin e saj e reflektuar kjo edhe me numrin e lartë të vdekjeve. Si pas Instat, në tremujorin e parë të vitit 2021, umbjet e jetës arritën në rekordin e 10.2 personave me rritje 61% në krahasim me mesatarin e së njëjtës periudhë të 2016-2019. Edhe në tremujorin e dytë vdekjet u rritën me 21% në krahasim me mesatarin 2016-2019. Për gjithë vitin 2021, fatalitetet arritën një nivel rekord në historinë e Shqipërisë me 30.6 persona, me rritje 40% në raport me mesatarin e 2016-2019. Si rrjedhohet e imbushjes së spitaleve publike, por edhe besimi të ulët në sistemin publik të shërbimit shëndetësor, shumë individu kuruan në spitale private që shënuan një rritje të fortë të ardhurën në vitin 2021. Spitali Amerikan është më i madhi në vend. Në vitin 2021 qarkulloi 7.5 miliard lek me rritje 21% me bazë vjetore. International Hospital i Shugea, por pjesë e grupit të Spitalit Amerikan, raportoi 3.2 miliard lek me rritje vjetore 18%. Të dhënat zyrtare të bilanceve të 5 spitaleve private, American Hospital, International Hospital, Salus, German Hospital International, Spitali European, të përpunuar nga Monitor, tregojnë se të ardhurat e kombinuarat të tyre ishin rreth 12.3 miliard lek, pra 103 milion euro, duke arritur niveli më të lartë rekord që kur spitalet e para filluan të hynë në tregun shqiptar, më shumë se një dekadë më parë. Në vitin 2020, zjerimi aktivitetit të laboratorve mjekësor ishte i fort pas shpenzimeve të larta për kryerjen e tamponve, apo të analizave të mëpashme për të parë ecurinë e sëmundjes. Në vitin 2021, rritja ishte edhe më e lartë, ndikuar jo vetëm nga kryerja e analizave për identifikimin e sëmundjes e mëpas kurimin e saj, por edhe kushti të pothuajse gjithë shteteve që nuk lejonin hyrje në kufit e tyre të personave që nuk kishin kryer tampon apo test të shpejtë. Kjo i ndihmoi laboratorët që të ishin biznesi më i suksesshëm edhe me rritjen më të fortë në vitin 2021. Sipas Instat, në 2021-shin u regjistruan 4.2 milion dalje të shtetasve shqiptar, një pjesë e madhe të cilve ishin në vendet e BE-s. Intermedica Center dyfishoi të ardhurat në gati 2 miliard lek. Genius Lab në vitin e plot të tretë të aktivitetit katërfishoi të ardhurat në 2 miliard lek, duke hyrë për herë të parë në listën e Monitor 200 sipas të ardhurave. Norma e fitimit ishte gati 70%. Në total, qarkullimi vjetor i laboratorëve kryesor u pesfishua në rreth 4.6 miliard lek. Në total, qarkullimi vjetor i laboratorëve kryesor u pesfishua në rreth 4.6 miliard lek ose 3 miliard lek, gati 25 milion euro më shumë se sa vitin e mëparshëm.